Po, padyshim, ishte një veprim krejtësisht normal, si lidhje veprimeve të mëparshme që kishin ndodhur në Kosovë. Sepse ky proces kishte një kronologji, duke filluar nga dorëheqjet e mëparshme të kryetarëve të mëparshëm të këtyre komunave, pastaj shpallja e zgjedhjeve lokale në Kosovë, shtyrja me kërkesë të partnerëve tonë ndërkombëtar, ishte marrëveshja dhe akordimi i Brukselit, respektivisht i orit, kishte kohë të mjaftueshme në këtë shtyrje në zgjedhjeve që partitë politike serbe, respektivisht lista serbe, ta aplikonte për të regjistruar në KQZ dhe të merrte pjesë. Por natyrisht nuk ishte vullnet, sepse kishte një lloj plani të vetë Vučićit për të lënë një vakum institucional në këtë pjesë Kosovës. Pastaj, pas dhënjes së betimit, respektivisht certifikimit të rezultateve, ishte krejtësisht e zakonshme, e prishme, që kryetarët e posa zgjedhur do dalin në vendin e tyre të punës, në objektet e komunave. Kështu që nuk mund ta marr me mend se si kemi shpritur ndryshe të përmbushen këto funksione. Unë kuptoj kritikat e le të themi të palëve të caktuara, të cilat kanë krejtësisht motive tjera, kanë edhe interesa tjera, por mendoj që në situatë të tillë kur bëhet fjalë për Serbinë, kur bëhet fjalë për respektimin e ligjit, sundimin e shtetit ligjor, duhet të kemi një qëndrim unik dhe të përbashkët, jo vetëm në Kosovë, por edhe më gjërë, spektri shqiptar. Ashtë më tepër, përbon një Serbie agresive, cila në vazhdimësi ka penguar, le të themi, funksionimin e Kosovës, afirmimin e shtetit Kosovës, ka përdorë grupet kriminale për të destabilizuar veriun e vendit, ka përdorë listën serbe, po ashtu për të penguar në vazhdimësi funksionimin e Kosovës si shtetë dhe për të shtrirë natyrisht liqëmërinë në tërë territorin e Kosovës. Unë mund t'i marrë me mend motivet e kritikëve të ndryshëm, edhe brenda, le të themi, spektrit të ashtu quajtur gazetar, por që në një situatë të tillë, konsideroj që nuk i kontribon shtetit ligjor shtrirjes së sundimit të ligjit, por nuk i kontribon as interesat të Kosovës. Sepse Kosova është në të drejtën e saj krejtësisht, nuk ka bërë asgjë të jashtëzakonshme. Policia Kosovës e ka detyrë ligjore, detyrë zyrtare që të shoqëroj, të asistoj zyrtarët publik, për ata e kërkojnë gjë të tillë në ushtrimin e funksionet të tyre. Do të thonë, dhe këtë ka bërë policia Kosovës të premten e jave së kaluar, e natyrisht e ka bërë dhe sot, duke mbështetur kryetarët e zgjedhur që të shkojnë në objektet e bashkive dhe të fillojnë punën e tyre. Ata janë kryetarët e zgjedhur në mënyrë të lehtëshme në përputhje me kushtetutën e Kosovës, po e theksoj, i kam përsëritur disa herë, Kosova nuk ka synuar që të zgjedhë me domosdo kryetar shqiptar për këto katër bashki, por thjesht ka qenë një proces i imponum, i domosdoshëm. Komuniteti serb, respektivisht lista serbe, ka refuzuar të marrë pjesë në proces dhe kësaj e kalon, le të themi, një boshllëk të tillë të domosdoshëm për të plotësuar. Por ta kryetar janë këtu për t'i ofruar shërbime publike të gjithë qytetarëve, pa dallim etnie, për të përmbushur ose plotësuar vakumin institucional të krijuar gjatë këtyre muajve në këtë pjesë Kosovës dhe për të zbatuar ligjin ashtu siç e kërkon ligji të kushtetutës Kosovës. Rustemi, a ishte ky veprim i ndërmarr nga qeveria Kurti në bashkëpunim me faktorët ndërkombëtar? I gjithë kë procesi që nga dorëheqjet e kryetarëve të mëparshëm, shtyrja e zgjedhjeve, pastaj sillet që kishin bërë ambasadorët e Quintit për të marrë pjesë lista serbe në zgjedhje. Madje kishin shuar një komunikat të zhgënjyse për refuzimin e listës serbe për të aplikuar për regjistrim dhe certifikim. Ambasadorët e shteteve partnere kishin paralajmëruar para ditës së zgjedhjeve që do të pranojnë rezultatin e këtyre zgjedhjeve. Edhe në ditën e zgjedhjeve madje kishin shuar komunikat që njihnin procesin dhe rezultatin. Natyrisht, kur krejt këto kishin ndodhur në, le të themi, në koordinim, certifikimi i rezultateve ishte një veprim administrativ i pashmangshëm nga KQZ-ja, ashtu siç ishte edhe obligim që brenda 30 ditëve nga ky moment të jepi betimi kryetarëve të zgjedhur dhe të fillonte puna. Unë nuk e kuptoj asë e kësaj ditë le të themi se çfarë opcioni ka tjetër të fillimit të ushtrimit të funksioneve të këtyre kryetarëve të zgjedhur. Kur gjithë procesin e pranon, e mbështet, është në koordinim, po pa shumë, natyrisht është e prishur që ata të paraqiten në vendin e tyre të përmbushur funksionet e tyre si kryetar bashkish. E qartë. Baton analisti opozori mediatik